Edhe ato dun që të marrin qunin, që në fillim nuk ma jebni qunin, kam ikë me zorë, ato spranonin, thënë që tri me ne. Recep Gjuni, gjyshi 3-vjeçari të humbur, ka dalë sot para gjykatës, bashkë me Arben Seljan. Ky i fundit është vëllai i gjyqës të miturit. Gjykata e Durrësit ka lënë në burg Gjunin, po ashtu ka dhënë matën arrest me burg për Arben Selaj, dhe në kërkim është padur gjyqja me vëllain tjetër të saj. Nëna e la 3-vjeçari me gjyshurit, por më pas ai është zhdukur dhe ende nuk ka asnjë gjurmë prej tij. Konfliktet mes nusës dhe vjetërve kishte nisur që prej vdekjes së babait të 3-vjeçarit, një vit e gjysmë më parë. Policia ka nisur kontrollin në kukës e Has, vendi origjinës së gjyshurve. Në kërkim ka blu të shpallur gjyshja 57-vjeçari dhe vëllai tjetër i saj. Deri më tani nuk ka asnjë gjurmë nga 3-vjeçari, ndërsa gjyshi nuk është treguar bashkëpunues, duke mos dhënë asnjë detaj se ku mund të jetë nipi. Por ka dyshime të forta që nipi është nxjerrë jashtë Shqipërisë dhe me të është gjyshja për të cilën nëna e akuzon se e ka rrëmbyer.